Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit Provita i cili kësaj radhe po realizohet në teren më saktë jemi në qendrat ose hapësirat e organizatës qeveritare Bota Ime për të takuar këtu me defektologën Shpresa Rashid e cila njerit është edhe mësuese në shkollën e veçantë Idnina. Por qëllimi i vizitës sonë në këtë shkollë ose në këtë qendër është që të marrim detaje më tepër rreth problemeve shëndetësore tek fëmijët, po pse jo edhe tek të rriturit, e të cilat defektologët ose këta ekspertë të kësaj fushe të mjekësisë i quajnë ose e quajnë si disleksia. Se çfarë problemi shëndetësor është disleksia dhe pse në mbarë botën, domethënë këtë muaj organizohen aktivitete të ndryshme për ngritjen e vetdijes dhe sensibilizimin e popullatës më të gjerë për të ndihmuar dhe për t'i pranuar në shoqëri këta persona me këto probleme shëndetësore. Ne për gjithçka, domethënë rreth kësaj teme do të mësojmë nga defektologja Shpresa Rashid, e cila edhe pse është në orar të punës na pranoi neve si ekipi Provitës për të realizuar dhe për të sensibilizuar në një mënyrë apo jo me gjithë këta persona apo edhe familjet e tyre që i kanë këto probleme. Doktore, gjerit shumë Provita që na keni vizituar dhe dhe më thonë të bëjmë ngritjen e vetdijes të populata për, dhe më thonë, për disleksin dhe të gjithë fëmijët e cilët kanë probleme me këtë dhe të cilët e kanë këtë shërgullim, dhe më thonë disleksia. Po, profesoresh, nëse në pyetni neve në shpesh edhe nuk din do shta qëfar është disleksia, këtë diagnozë mund të adin vetëm ata prindër të atyre fëmijëve që e kanë këtë problem, ose familjarët të tyre dhe ndoshta, jo ndoshta, po mjekët. Por jo të gjithë. Çfar në fakt problem shëndetësor ose çrregullim shëndetësor paraqet? Disleksia paraqitet në moshat e, domethënë në moshën e hershme mund ta detektojmë dhe është një çrregullim i cili domethënë është një problematik e leximit dhe të mësuarit, domethënë fëmijët me disleksia kanë problematika me shkrimin dhe leximin dhe të mbajturin mend të fonemave dhe tingujve të ndryshme. Domethënë fëmijët me disleksia kanë çrregullime me të lexuarit dhe domethënë lidhjen e fonemave, tingujve dhe kanë vështirësi mes lidhjes së tingujve dhe shkronjave. Dhe prandaj pasojnë pastaj çrregullimet me leximin dhe kanë vështirësi gjatë leximit dhe pastaj gjithashtu edhe problematika me të shkruarit. Fëmijët me është një problem neurologjik, është domethënë ka bazën e saj gjenetike. Dhe nuk mund të fitohet, por është e lindur. Domethënë baza është neurologjike dhe prandaj këta fëmijë dhe këta të rritur të cilët kanë disleksia do ta kenë gjithë jetën. Por mbarësisht se si është punuar dhe si është trajtuar, fëmijët me disleksia mund të kenë hapësirë dhe mund të përparojnë dhe të simptomet e disleksisë të minimalizohen dhe këta fëmijë të funksionojnë sikur të gjithë fëmijët e tjerë. Profesoresh, është një çështje në vetë fakti se ndoshta ne mund të kemi fëmijë në familje ose fëmijë në të ndonjë shoqe apo më saktë të ndonjë të afërmit tonë, por nuk e dim se ka problem të tillë, ndoshta edhe vetë prindërit nuk e din se kemi të bëjmë me një problem të tillë, por zakonisht e dini si shkon kjo, jo që hezitojmë të pranojmë, por çdo herë mendojmë se ende fëmia ndoshta nuk e ka shpjeguar të folurit, ndoshta pak më vonë, si qëndron puna me detektimin, si mund ta dish detektimi i hershëm ka vlerë shumë të madhe. Prandaj ne potencojmë rregullisht trajtimin e hershëm dhe intervenimin. Ndërhyrja e vlerë e hershme prej moshave 0 deri 5 vjeç apo mund të themi deri 6 vjeç është një moshë mjaft e hershme dhe atëherë mund të i detektojmë këta fëmijë. Këta fëmijë kanë vënë vonesa gjysore. Dhe zakonisht shkojnë atje tek shëndeti mental, domethënë atje të diagnostifikohen, kanë probleme me të folurit, kanë vënë gjysore, artikulim të vondshëm etj. Dhe zakonisht këta fëmijë duhet të detektohen në moshat hershme. Dhe pastaj, domethënë, nëse ata i detektojnë në moshat hershme dhe të fitohet trajtim me logoped, me defektolog, me psikolog, dhe domethënë simptome mund të zhduket dhe mund të minimalizohen pastaj me zhvillimin e atij fëmijë. Fëmijët me disleksia janë fëmijë mjaft të mençur, mjaft inteligjent, domethënë IQ-n e kanë normale, por kanë problematika me leximin. Domethënë fjalët të cilat i lexojnë nuk i kuptojnë.
ose shpesheri, më thënë këta, nëse ledzojnë një tekst me za, nëse dëgjojnë tekstin me za, ata e kuptojnë shumë letë, por nëse e marrë dhe ledzojnë, ata ledzimin e kanë, më thënë, shkojnë për shkronje, apo, më thënë, rokje me rokje, nuk mund t'i lidin rokjet, dhe kanë probleme ledzimin, dhe pasaj edhe tekstin së mund t'a kuptojnë. Pra ndaj, dhe më thënë, nëse dëgjojnë një tekst me za, atare e kuptojnë shumë letë. Theksuat edhe disa simptomat të cilat zakonisht asociojnë në fëmijë me autizëm, me down e kështu me radhë. A ka të bëjë kjo, domethënë me gjitha këto ose diagnoza tjera, apo ndoshta mund të kemi fëmijë i cili absolutisht nuk ka problem tjetër, por vetëm ka problem me të lexuarit ose nuk mban mend se ka fëmijë me çon. Po, shumë në vërtet ka një zhvillim shumë normal që po e punoj të dem, po e trajtoj këtë. Çdo arrim më mësuar me autizëm, Down sindrom, fëmijë me nevoja të veçanta, por jo. Po, disleksia është një temë mjaftuar. Ma pak e prekur, e kemi pas të tema dhe mbi autizmin, sindromin Down dhe të gjitha dhe më thënë diagnozat e ndryshme, por fëmijët me disleksia nuk futen në grupin e fëmijëve me nevoja të veçanta. Ata nuk janë fëmijë me nevoja të veçanta. Ata e kanë, ajo është një gjendje e cila do ta kenë tan jetën. Kanë vështirësi vetëm me leximin, domethënë leximin e tingujve, kuptimin e fonemave, lidhshmërinë, kanë vështirësi domethënë me leximin dhe nëse i pastaj në shkollë të mesme nëse ata i vendosin të lexojmë, i themi hajde lexo, ata kanë vështirësi me leximin dhe prandaj këta fëmijë janë më të tërhequr, domethënë janë irritohen më shumë, kanë shoqëri më pak, nuk shoqërohen shumë me fëmijët e tjerë. Pastaj, domethënë vështirësia me lexim ndërlidhet në gjuhën e folur, gjuhën e ndërtuar, artikulimin dhe pastaj edhe fundi i fjalëve është më i vogël, shoqërinë që e kanë është më e vogël, janë të tërhequr në vetvete, domethënë kanë probleme me vetbesimin dhe pastaj edhe problematikat emocionale vijnë edhe shtohen tek ta fëmijë. Prandaj edhe detektimi, diagnostifikimi, intervenimi, ndërhyrja e hershme pa tjetër duhet bëhet në moshat e hershme, që mos kemi problematika që i cega me herët gjatë rritjes dhe zhvillimet e ti në shkollë fillore dhe të mesme. Profesoresha, atër mas që rëni një çështje tjetër, ne shpesh dëgjojmë dhe shohim, po edhe kontaktojmë mi që kanë problem me belbzim, ne ashtu në gjuhën e popullit i themi, a ka të bëjë kjo ndoshta me disleksien, apo është diçka tjetër? Jo, belbzimi është diçka tjetër. Ata do më thënë logopedet e ditë më smjeti, belbzimi është diçka tjetër, disleksia, disgrafia, diskalkuli janë diçka dhe më thënë gjëra tjera. Zakonisht e për shkolla, ka numri madhi fëmijëve është me disleksia, disgrafia, diskalkulia. Dhe më thënë problemet me disleksia mund të shëqërohen edhe me probleme me disgrafia, e cilë është një problematik me shkrimin, apo me diskalkulia, të cilët janë probleme me numra, dhe më thënë me matematika. Problemet me disleksia mund të shëqërohen edhe një ADHD, një sindromi hiperaktiviteti dhe impulsiviteti. Dhe më thonë, disleksia mund të qëndrojë edhe vetëm si disleksia dhe një fëmijë, por ai mund të shëqërojë edhe me këto diagnozat e tjera të cilat i cejka, diskalkulia, dispraksia, dhe shërëgjimet përshimbosia dhe HD dhe të tjera. Detektimi i hershëm, diagnostifikimi, intervenimi i hershëm, tek fëmijëshat e hershme, ndihmon që këto simptome të zbehen dhe një disleksia të trajtojë në mënyrë të duhur dhe domethënë problematikat atë pastaj emocionale që mund të kenë fëmijët e moshave fillore dhe të mesme të zhduken dhe të minimalizohen. Sepse këta fëmijë që i ka më herët irritohen më shumë, kanë probleme emocionale, mbyllen në vetvete, kanë probleme me vetbesimin, sepse nuk mund të shfaqen publikisht të lexojnë, sepse nuk mund të lidhin shkronja, nuk të shprehin edhe pas edhe shprehurit është e lidhur. Domethënë gjithë kjo është e lidhur me kognicion. Zakonisht këta persona që kemi asot nështë si fëmija, po ja, si ne, dhe me thënë, i kemi konsideruar si persona që nuk mësoj, ata janë shumë inteligjente, ata janë shumë kreativ, po nuk mësoj, ashtu shpakullu i kemi, po, janë shumë të mpret, po ka probleme me leximin, dhe zakonisht njerës bëjnë edhe shumë biznesmen shumë të shquar, sepse ata janë shumë kreativ, janë shumë inteligjent, por ka probleme me shkrimi dhe lezime dhe shpeshe në ndodhë që të takojmë një biznesmen shumë të avansuar, por që nuk din atë shmira dhe të ledzoj dhe të shkruaj dhe të ketë probleme tjera. Pra dhe edhe shumë biznesmen botërore dhe shumë, dhe më thamë, ashtu kanë probleme, kanë disleksia, shumë aktorë të njohë. Por të në shtetin tonë nuk mund të shkaku se kemi, dhe më thamë, problematika me diagnostifikime dhe dhe më thamë, tretimin e hershëm dhe diagnostifikime dhe pra dhe edhe ta persona nuk mund t'i dinë kush janë ata dhe shkaku se nuk diagnostifikojnë me kohë.
Kthehemi tek diagnostikimi, caksa është një moment kyç për trajtim të suksesshëm ose spaku për mirëmbajtje ose një avancim në të lexuarit dhe të shkruarit tek një fëmijë. Por, thamë pakës më herët se ne disi e lëm këtë problem si pa e trajtuar duke menduar se ka gjasa, do të mësoj ose nuk po mëson fëmija mjaftueshëm, edhe disi nuk vim në diagnozë. Atëherë, këtu vjen edhe pyetja ose kërkesa ime që të na tregoni, do me thënë, sa simptomat. Ju përmendët prej zero, zisa vjet, po ne kemi e mosh të trajtuar, kur fëmija mund të fillon të lexoj, ose të dalon shkronjat. Kemi fëmi që ndoshta edhe moshën 2-3 vjet, po ti thuash, do e thot dhe do e tekson, do e dalon. Mosha, po ne kemi edhe fëmi, do me thënë, moshës shkollore, shkollore që ka nuk një njështë. Shkën ne e logarizim, po them, ose e pranojmë si fëmi që nuk e ka qenë të mësoj. Nuk do të mësoj. Pra ndaj nga duan disa këshilla që ata që do e ndjekin emisionin, nëse e gjenë këtë situatë të fëmijët. Ka shumë fëmijë që kanë disleksia në mosha shkollore. Pra ndaj ne duhet të bëjmë detektimin dhe diagnostifikimin e hershëm tek moshat e hershme. Një vonesë gjysore nuk duhet ta anashkalojmë ose ta hajtë se fëmiju do të folë, ta lëmanë, sepse një vonesë gjysore mund të sjellë edhe disleksia në të armën, apo disgrafi, apo problemet të të tjera. Pra ndaj vonesa gjysore në moshat e hershme 0-6 vjetë duhet të trajtojnë në mënyrë të duhur. Nuk duhet të lëmë që fëmiju të vënohet edhe me të folur, sepse e folur është e lidhur edhe pastaj me kognicionin dhe me shkrimin dhe leximin pastaj në mosha shkollore. Pra ndaj fëmijët e moshave të hershme duhet të trajtojnë në mënyrë të duhur dhe të bëhet ndërhyrje e hershme, atë që ecë këmbë herë. Shenjat të cilat i shfaqen pastaj në klasë të parë është se fëmijët në klasë të parë duhet të dinë të njohin, duhet të dinë disa shkronja të njohin ose spaku të shkruanin e tij. Domethënë, mosh një fëmijë 6 vjeç duhet të dinë emrin e tij ta shkruan. Pra dhe ne këtu ndërhyjmë që fëmiju 5 vjeç të dinë emrin e vetë të shkruaj, të dinë të bënë të vizaton rrethin, të ushtrojmë grafomotorikën, sepse edhe gjuha dhe grafomotorika janë shumë të ndërlidhura njëra me tjetër, si motorika fine, grafomotorika, dhe më thonë gjuha e kuptuar, gjuha e folë, dhe pas taj dalë nga dalë vip dherit e shkrim leximi. Dhe kjo është faza faza, dhe më thonë, me zhvillimin e fëmiju zhvillohet edhe, dhe më thonë, shkronjat mësohen, tingujt, fonemat, një nga një. Shkaku se edhe metodologji nga arsim e dim si fëmijët i zhvillojnë për shembull shkronjën A, pastaj dal nga dal shkronjën B, pastaj dal nga dal i lidhin A-jën me B-jën. Pse bëhet ajo lidhje që të ardhmë që fëmijët për shembull nëse zhvillojnë A-jën edhe N-jën të dinë të lidhin na, të formojnë rrokje. Te këta fëmijë me disleksi ata nuk mund të lidhin rrokjet, për shembull na, nuk mund ta lidh. Kjo është vështirësia, sepse tingujt i njeh, por nuk mund të lidh. Dhe pastaj fëmijët e klasa e parë, e tretë, e pestë duhet din të lexojnë. Shkaku se nuk është trajtuar me kohë. Dhe pastaj vijnë problematikat e tjera, ka probleme edhe me gjuhën e të folur, nuk din të komunikoj sa duhet, ka shoqëri të vogël, nuk don të shoqërohet, mbyllet edhe vetë, nuk din të lexoj. Pastaj vijnë edhe probleme tjera me numra, disgrafia të tjera. Profesoresh, a theksuat faktin fëmija 6 vjeç në shkollë? Ne kemi fëmijë të cilët që nga mosha 2 vjeqe, 3 vjeqe, fillojnë nga një vjesh të thonë, e mbaj men. E do me thonë, ta një këshila për të prinderit, tek prinderit. Si mund të dalojnë që ndoshta një fëmijë i yli, do me thonë, ka problem eventual, ose mos temi problem? Ose me problem potencial. Problemi me disleksia nuk mund ta dim për shembull tek mosha 3 deri 4 vjeç. Nuk mund ta vë ato atë dhe ta vë diaku. Pse? Sepse atë nuk është faza e zhvillimit dhe të lexuarit. Të lexuarit bëhet në klasën e parë, por çrregullimet që i cek ka më herët, një vonesë gjysore, një problem me grafomotorikën, një problematik me motorikën fine, të gjitha këto janë parakushte për zhvillimin e disleksisë në të ardhmen. Dhe është një problem neurologjik, një problem i trurit, i cili pastaj manifestohet në moshat shkollore. Nuk manifestohet në moshat e hershme, por në moshat e hershme manifestohet në njësa gjusore, problematikat me zhjullimin e motorikës, grafomotorikës, gjuhën e kuptuar, nuk kupta, nuk ka gjuhë receptive, ka probleme me sjelljen e të tjera. Nëse duhet të distinktohen dhe të dalohen, për shembull, shenjat e autizmit, duhet të dalohen,
problematika në sjellje, problemi i disleksisë, disgrafisë, të gjitha këto duhet të dallojnë njëra me tjetrën. Edhe bebzimi. Tash kemi edhe disgrafia. Di çfarë është? Disgrafia është probleme me shkrimin. Dhe më thonë, zakonisht fëmijët e si ka probleme me disleksia, që nuk ditë lexoj, kam probleme edhe me shkrim. Na është qaroni, pra me dhe të dhishtë, po, ajo është probleme me shkrim. Por është një problem që është i lidhur, apo jo? Të lidhur e njëra me tjetër. Se që të prozë, ka dhe e në zi, ka që në shëshroj njëra me tjetër, shpesher. Shpesher shëshroj njëra me tjetër, edhe diskalkulja shëshroj, shpesher me disleksia. Por fëmijët e si kanë disleksia, mund të kenë edhe disgrafia, diskalkulja, problematikat e tjera, por mund të kenë edhe ADHD, për shembull. Por një sindrom i hiperaktiviteti dhe impulsiviteti, fëmijët janë shumë hiperaktiv, janë shumë të gjallë, nuk kuptojnë se duhet të rinullur, të mësojnë, të ledzojnë, dhe zakonisht atë janë më hiperaktive në klasë që i kemi. Ne i qajmë temperamente. Temperamente dhe në pasë të gjuhë shumë të pashtu, dhe ajo është një sindrom i ADHD, se të cilën dhe ta tregujmë në një herë tjetër, se përse është një temë shumë e gjërë. Vetëm disleksia. Shumë është shumë është të ekspertët e fushave të ndryshme. Zakonisht me këto problematikat, domethënë hasin arsimtarët, kanë problematika arsimtarët në përshkolla. Këta i hasin me shumë këta problematika, ata nuk janë të njoftuar sa duhet me disleksia, disgrafia, dhe prandaj duhet sa më shumë të bëhet edukimi i tyre, domethënë të ata të kuptojnë këto, domethënë çrregullime që i kanë fëmijët, të bëhen më shumë do më thënë të arsimtarë duhet, sepse ata i hasin nga tek fëmijë, edhe defektologët në përshkollat e regull, ta psikologët, ata i kanë regullisht këta fëmijë, të i trajtojnë dhe, do më thënë, janë qërgullime shkollore dhe ata edhe është një qërgullim që mund të ndjekë fëmijë të rjetën. Shukëm të një kështu, të letë janë këshive të juve janë në aspekt ose pas diagnostikimit, ja, të shofim. Nëse një fëmijë ka një fëmijë shohim se ka problem të këtij edhe do të thonë çfarë duhet bëjmë ne si prindër, çfarë duhet bëjmë arsimtarë në stimulim të asaj tek shumë rrad. Do të thonë nëse diagnostifikohet një fëmijë me disleksia, atë duhet të trajtohet në mënyrë të duhur, do të trajtohet me logoped, me defektolog, ata i dinë metodat e punës, sepse i mësojnë gjatë studimeve dhe prandaj duhet të, domethënë, të trajtohet në mënyrë të duhur. Në përqendra speciale, si ku qendra jonë, apo në shkollat të regull të ku mund të punojnë, dhe më dhëmë psikologu, defektologu, të trajtoj atë fëmi, të jepim instruksion e arsimtarë, si të trajtoj, sepse dhe gjatë më të mësuarit kanë metodat të ndryshme, gjatë ledzimit, ka dhe në botën për e mëndimore ka dhe syza, apo së ta fa që i detektojnë edhe kanë më letë, sepse atje më mirë edhe trajtojnë edhe në diagnostifikojnë në mënyrë të duhur, tek ne asë në diagnostifikojnë në mënyrë të duhur, asë në trajtojnë në mënyrë të duhur, dhe pas taj fëmijët kanë probleme me ledzime që i cika më erët. Zakonisht fëmijët kanë probleme me shkonjën B edhe P, nuk mund t'i dalojnë, apo i shkruaj një mënyrë të mbrapsh. Po t'i fëmijë, po t'u i se fëmijë, qëto fëmijë dhe i sa e mësojmë? Po ka fëmijë dhe i klasën e 8 i shkruajnë mbrapsh, ose nuk i shkruajnë mire, problemë është i disleksis. Më tha nuk mund t'i... Jusë, e kujtohë që i sotë, për qëto fëmijë duket ka qenë problem dhe një mënyrë? Klasë, për... Ose për shimë nëse bëjën brafë, ajo shumë normal, është në mosha në klasën e parë, po pas taj e duhet të lakohat, pas taj në klasën e 2-3 duhet fëmijë të shkrua, nëse i thua ta dalon bëjën dhe bëjën, po nëse i thua mami, ta shkrua mami, fëmijë në disleksia zakonisht e kuptojnë si kur mami, jo kur mami, për shimë dhe dhe shkruan mami. Pra ndaj janë të lidhur atë disleksia. Pra ndaj dhe duhet, do me thanë, personat të këti dhe ose logopedet, defektologët, gjitha të profesionet tjera të në japin sqarimet e të tyre sene, se ju e dini shumë ishe dhe rivone dhe që s'kemi pullur shumë për këto tema, se pot nga përmës një neve thonë, vështë të nuk për ndëgjëm një, nuk po mund të apëndarimin nja e mërë të shemë me mani dhe mami. Ndështë të për neve është A nuk i percepton, a nuk i percepton tingullin, nuk mund të dalloj që shkronja është e lidhur me tingullin, aja është problem neurologjik, pra ndaj aja duhet të trajtohet, të punohet me shkronja, me ato shkronja regullisht dhe të punohet të cilat i ngatron, më thënë shkronja të cilat i ka problem, fëmiju të punohet, ato shkronja të i tregohet si duhet të shkruhet, e kështu me ratë. Pra dhe trajtimi ka vlerë shumë të madhe të këta fëmi. Kemi shumë fëmi me nevojët veçanta që tashmë vizitojnë shkollat e rregullta.
Po. Se nuk apo një përcjerë. Po, po, shkaku infuzionit. Po, dhe në këtë kontekst do me thonë, sa këta fëmi mundën përparojnë, nëse janë në shkollat e fëmive tjerë? Në basisht prej diagnozës, fëmijet me dislek të regoha ma herët nuk mund të fundelen të grupi fëmijet me në përcjerë. Se to, kanë në shkollë të shkollë të regoha. Por fëmijet me autizëm, fëmijet me sindromi Down, problematikat, prapambetjet mendore të rënda, të mesme, e ata e kanë të vështirë të kyqen për shkollat të rregullt. Pra ndaj edhe tash me inkluzion edhe me ligjin e ri, më ndoj se... Pa pajtojnë ju me këtë nështrejt të shqivri? Asë njëherë, kjo është... Kjo në shtetet perëndimore, për shembull në Angli, nëse merë sistemin arsimor në Gjermani, fëmijet, dhe më thënë, dalohen, fëmijet super inteligent janë për shkolla, veçanta, fëmijet të cilë kanë inteligencë, dhe më thënë, normal janë shkolla tjera, fëmijet me inteligencë të ullet, apo prapabetjet me dorë janë shkolla speciale. Atje nuk ka përzirit fëmijve. Dhe më thënë, kjo inkluzion që e bëjnë tash, nuk e di far sistemi arsimor kanë marrë shembull. Nëse marrëm shembull sistemi arsimor në Angli ka mira, në më thënë 1500 e disa shkolla i ka dhe të Anglija. Në dhe shkolla speciale janë shumë të avancuara dhe shumë të forcuara. Kanë materiale, në më thënë, janë shumë të avancuara, shumë të reguluara në si pas nevojave të fëmijëve dhe si pas aftësive. Kremi tek fëmijët ose për tek tema për këta fëmijë mendoni se vendin e kanë në shkollat e rregullta. Definitivisht. Ta nuk mund t'i fusim sepse kanë inteligjencë normale dhe janë fëmijë normale. Dhe janë shumë të mëqur dhe janë shumë kreativ, por vetëm se kanë problemin me leximin, me të mbajturin me domethënë kondicionin, me memorizimin e fjalëve, lidhjen e fjalëve, lidhjen e rrokjeve. Nuk mund t'i lidhin fjalët në fjalë, në shkronjat në fjalë, nuk mund të lexojnë një fjalë. Dhe pastaj nuk mund t'a kuptojnë tekstin, pra dhe duhet një metodike më avansuar, disa testime, disa metoda më speciale që përdojnë për të këta fëmijë dhe për shkollat e rregullta. Rregullt, doktor Ish, profesor Ish, në një mënyrë apo tjetër, dështë nuk të gjerime dhe që quaj, shpresa një rishë. Profesor Ish, në këtë kontekst, dhe me thënë edhe cak shila, dhe me thënë, treguat diagnostikimin, treguat që si të veprojmë ose në mësuat me simptome, por a do me thënë kjo që edhe nëse për kundër faktit ju fëmijët i mësoni, edukoni, trajtoni, mundojni edhe prindrit në shtëpi, nëse për një gjithë të këtida mundet një fëmijë pas taj më vonë, pas shumë ushtrimeve të filloj normal të lexoj, të flasë. Ata fëmijë mund të funksionojnë, por përsëri e kanë atë problematikën, më thënë e rrëzë. Por, do më thënë, fëmijët pasaj mund të jenë të regoha dhe më heret, ata e zhvilluan nëse më shpunua në mënyrë të durë, edhe nga arsimtarët, edhe në është trajtuar individualisht, edhe është punuar me prindir. Ato, do më thënë, vështirësi te kaluj dhe në të tarë, dhe këta fëmijë mund të bëjë shumë të sukses, shumë të arri, shumë sukses me jetën e tyre. Të regoha dhe më heret, sepse biznesmenet e njoftur, aktorët e njoftur kanë disleksia. Sa i përket shkaktarve, profesoresh, ju theksua disa për i tyre, por gjatë gjithë emisionit ose bisedës ju përmendet se këta fëmijë janë më të irituar, iritohen, emocionalisht janë më të prekshëm. A mundet pakës më qartë ose më detajisht të nga tregoni në qëfar mënyre ata irituohen dhe qëfar bëjnë fakt nëse veç, ose të mësat si e kishit përshkruar gjithë këtë gjendje, që ne të kemi më lekë, ti kuptojmë dhe eventualisht si mundemi neve, do me thënë, ti përkrahim ato ose ti ndihmojmë përgjithsi. Qo, shokët e klasës, shoqet, e kështu bëra. Disleksia nuk mund të shkaktojnë, do me thënë, problemet emocionale të mëhershme, apo një depresion, apo angë të fëmijën, problematika, apo shemë probleme në familje, divorce, trauma të ndryshme, nuk e shkaktojnë disleksin. Tregova dhe herët është një çrregullim biologjik, neurologjik, të cilën fëmijën e bartin. Ata janë fëmijë, domethënë, rezhvillojnë në mënyrë të duhur, janë emocionalisht shumë të mirë të zhvilluar, por kur fillon shkrimi dhe leximi, atëherë vijojnë
pasojat emocionale të cilat i kanë ta fëmijët. Si, shkaqe, irituhen, domethënë irituhen me, domethënë ata kur fillojnë të lexojnë, domethënë shokët e ty, domethënë që ishin me ta, ata pastaj mbyllen në vetvete, domethënë kanë vetë besim të ulët, nuk mund të lexojnë, domethënë në mënyrë publike, edhe kështu me radhë, domethënë mbyllen në vetvete, kanë shoqëri më pak dhe janë më vetjak, domethënë pastaj edhe vetmohen më shumë. Prandaj, si ka më herë, sepse se, më thënë, problemet emocionale nuk e shkaktojnë disleksin edhe, apo problematikat të tjera gjatë fëmijëris. Disleksin e, dhe me thënë, edhe nëse ka traumë të përjetuar në fëmijëri, nuk mund të fitoj disleksia, mund të fitoj në një problematik tjetër, në një psikoz, në oroz, që këllim psikiatrik, por nuk mund të fitoj disleksia. Dështë të edhe shkërëve në të folur dhe njerë nga stresi e nga traumat, duket se flitë të shkërëve në të mos fletë, dhe përzoj të sasikalona. Benzimi po, shkaku i traumave familjare, me frikës madhe, gëzimit ma po, mund të fitoj një benzim. Ama disleksia, treguva më herët, është e lindur, është genetike, dhe ajo duhet të trajtojnë në mënyrë profesionale dhe në mënyrë të duhur. Nëse e trajtojnë në mënyrë të duhur, që nga, më thënë, detektimi i saj, atëre, su edhe, më thënë, vështirësi mund të dejkalohen, fëmiju mund të funksionon, në më thënë, aftësit akademike mund t'i përvecoj, më thënë, gjenë mënyrat e ti për t'i përvecuar aftësit akademike, leximin, kuptimin e tekstit. Pra kjo që pojë të gjojë deri tani e profesoresh, më t'i përna duham këshila dhe shpesoj si dojë dëgjojnë edukatorët tjerë këto raste si veprojnë, si të cilën e këta nxënës. Po, ashtë të tarë, po, duke se, me të vërtit, më te për duhet disa këshira ti më... Zakonisht edhe prindit... Nga ngres të mësim dëndës. Po, edhe mësim dëndës. Se, këtu prindit nuk me shumë se kanë shumë dhe një rol të rëndësishë, përveç se disa orë të ushtrojnë në ditë, ose... Po, prindit duhet punojnë me fëmijë, që nga moshat e hershme, duhet të u lexojnë fëmijëve shumë, duhet të tash edhe shkaku i teknologjisë, shumë pak ju lexojnë fëmijëve, shumë pak merren me fëmijë prindrit. Moshat e hershme duhet të ulin në prehë, të lexojnë libra, përralla, të lexohet sa më shumë. Tash edhe librin do të kemi në prekondimi, tash e kemi në lidhje virtuale me aparat, aparat edhe më thon moshat e hershme duhet të lexohet sa më shumë përralla, tekste, të ketë kontakt fëmijë me libra dhe me shkronja. Edhe pse ai nuk i njeh dorë as për shembull traktorin, edhe pse nuk e njeh fjalën nuk ta shef edhe fjalën traktor, edhe dal nga dal fonemat edhe tingujt edhe shkronja ashtu mësohen. Një herë një pastaj dal nga ta edhe kupton se si shkruhen dhe domethënë duhet të moshat e hershme ti domethënë ti ballafaqojmë edhe me shkronja edhe me njohjen e tyre. Po si të kishte lexuar një fëmijë që ka probleme me disleksionin? Për shembull, mund t'i lidh tra rrugën e parë, për shembull, tra nuk mund ta lidh. Kanë probleme me lidhjen e shkronjave dhe formimin e rrugëve. Pastaj kët nuk mund ta lidh me këto. Tra nuk mund ta lidh me këto. Lidhja, shkronja ti din, i njeh, por nuk mund t'i lidh. Dhe zakonisht lidhja është rëshësia me madhe gjatë leximit. Të pasë të leximi, trajtimi... Po të tek disa të shumë fëmijë, të shumë fëmijë ajo është me lejtë dhe fëmijët mësën shumë shpejtë lexojnë, për të disa ka mështirësi me leximin. Dhe duhet shumë punë, në më thëmë përkushtimi madhë, në më thëmë lidhjën e rokje vetëm, si i dajë fjallet e rokje dhe pas taj lidhjën rokje. Dhe është një proces i gjatë, por që javlen të disleksia. Javlen shumë të tek fëmijët me disleksia, të promohet dhe vërtetit. Këni pas rastës për një fëmijë duke ushtruar, duke mësuar, ka filluar më veç mënyrë vetanake të... Po, kam pasur si onë, sidomos e kam pasur dy fëmijë të cilën tash janë në shkollë të mesme dhe ende kanë probleme me leximin. Ende kanë, për më thëmë, nuk kanë probleme me shkrimin, nuk kanë probleme me numra, por kanë probleme me leximin. Edhe ne punojmë ende me leximin, edhe pse është viti bashkollë të mesme. Dy fëmijë kam, ashtu dhe më thëmë, ne punojmë regullisht, nuk lodhemi asë njëherë, shkaku se shpresojmë që një dita i fëmijë të lexojë në mënyrë të pavarur, dhe të mësoj. Krejt për fund, qëfar të këshin darë me shikuesit e provite, duke marë parasysh faktin se ju qdo ditë jeni me fëmi që kanë problemet e këtila në të lexuarit, në të mbajtur me, pastaj në të shkruarit e kështu me ratë, ju më mirë dhe më përsaf fërmi keni pasur dhe me thënë mundësi që ti mësoni halet e tyre, përderin nga ne që ndështa
mund t'i shohim, nuk mund t'i dalim, po edhe shpesh të shtalim nuk i kuptojmë. Po, ne këtu në qendrën tonë për edukim dhe rehabilitim, zakonisht kemi fëmijë të cilët janë ta fëmijë të shkollave të rregullta, të cilët kanë vështirësi me shkrinë dhe me leximin dhe me numra, me matematikë dhe drejtojnë tek ne, sepse ne këtu kemi logoped, kemi defektolog, psikolog dhe lidhemi me këto problematika. Prandaj çasje e duhur tek fëmijët e duhur është e nevojshme patjetër. Prindëri është ai i pari i cili e vërejnë, por edhe arsimtarët për shkolla i vërejnë këto fëmijë dhe domethënë duhet të thuhet prindërve se me këtë fëmijë duhet të punohet individualisht. Sepse me këta fëmijë patjetër në mënyrë individuale të punohet që të kemi përmirësime të këtyre domethënë simptomave të disleksisë. Unë ju falenderoj që ndarë kohën që na pranuat, na shërua që farë është ky problem ose kjo diagnozë, disleksia, kështu që besoj se edhe për diagnoza tjera, ose për probleme për cilat ndoshta më rallë flitet në për media, dhe e këto është një temë më pak e prekur dhe por mjaft e nevojshme, sepse numri me i fëmijëve me disleksia, disgrafia, diskalkulia është i madh. Dhe për shkolla. Plus, nëse marim përësish faktin se ne kemi zënë këtë si një problem që ose ja kemi gjeshur fëmije, se fëmija ja, nuk dit të gjonë, nuk do të gjonë, nuk mëson. Duke mos e ditur që ndoshta fëmija nuk e ka. Problemi e ka. Ndoshta nuk e ka që lecimin dhe shkrimin, nuk e kemi ditur. Po e nërmu e se va me anë në gjithë neve, dhe sa ja nuk po fillojnë të flasim, të prekim të temat, të agrisim vendien, të zhvillim të tema sepse jam mjaft të nevojshme. Jo çdo herë fëmia pas ka faj, apo jo nëse veç diçka nuk shkon në rregull. Po, ashtu është. Në rregull. Faleminderit. Faleminderit shumë se çikë të kohën. Faleminderit. Dërkohë, ju falenderoj edhe juve shikues të nderuar që në datë kohë që ndruat me provitën dhe pas kësaj që dëgjuat, besoj se pakës më tepër tani do i kushtoni kujdes se sa fëmia lexon dhe shkruan, por për këtë temë të shtandardhëm do flasim edhe me ekspertë fushave tjera ose të më saktë të disa profesionistëve në një emision. Për këtë anë e kaq, shikemi të anë në ardhshme. Deri atëherë, mirëpëqje.